Super Bowl 2023 u mbajt mbrëmjen e së dielës në stadiumin State Farm në Arizona. Mes entuziasmi të lojës e show spektakolar, ku mbi zotroi performanca e Rihanas. Në një diferencë prej 3 pikësh, Kansas City Chiefs mundi Philadelphia Eagles në futbolin Amerikan, duke u shpalur kështu kampion e ligës kombëtare të futbolit për sezonin 2022. Më pas, në kohën dedikuar show-t, Rihanna erdhi me një mix surprizash. Ajo përzgjodhi Super Bowl për rikthimin e saj, 4 vite nga performanca e fundit e 7 vite larg nga lançimi i albumit të saj. Në një performancë ku këngëtarja e balerinët qëndronin pezull mbi fush, ajo zgjodhi një mënyrë krejt të veçantë për të shpallur shtatzënin e saj të dytë. Që në krye të 14 minutave, ku interpretoi pjesë nga 12 hitet e saj më të mëdha, veshur me një jumpsuit të kuq, të zbërthyer letazi, vuri në dukje pritjen e ëmbël, duke bërë që lajmi i konfirmuar më pas për People prej stafit të saj të kryesonte titujt e medieve roz. Duke sill këngët e saj më të njohura si We Found Love, Only Girl apo Umbrella, 34 vjeçarja, fituese 9 çmimeve Grammy, mëtej zotroi fushën, duke kënduar e performuar, rrethuar nga 10 balerinë të veshur në të bardha dhe shoqëruar nga publiku. Ndër momentet e tjera pikante që tërhoqën vëmendjen e medieve si New York Times, ishte ai për lotjes së trajnerit të Philadelphia Eagles, Nick Sirianni, teksa u këndua himni i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Yeah!